Ah, sad. Në vendlindjen e Fadil Limonit, sot me 25 maj 2025, unë arrita këtu me ushtorë, me komandantin, edhe shu, miq e dashamirë, këtu vendlindjen e Fadil Limonit. Lavdi për jetë e madh Tigrit, lavdi gjithë dëshmorëve, jo, edhe qëto është një ditë e shenjtë për mu, që mrrina sot, po lavdi për jetë, lavdi gjithë dëshmorëve. Sot e maj mend. Ja. Ja, lavdi drita jonë, lavdi për jetë, Fadil Limonit, e gjithë dëshmorëve, lavdi dritave tona, Perënia i shpërbleftë. Po, e kulla o zbukurue, po, këtu kena me majtë tubimin, a dritën tonë, për lulën tonë, Fadil Limonin. Këta janë ushtorët, bashkëluftëtarët edhe komandanti, o, që janë konën bashkë me Fadil Limonin, o, jo, Tigrin, edhe unë sot këtë ditë ja kushtoj ma çmuar Drita tona nuk vdesin, Perënia i shpërbleftë, lavdi për jetë e madh dëshmorëve, qëto po fillojmë tash, to po fillojmë. Mura, më jërë. Unë e të donë. Luani, jo, unë. Këto rreshta. Familjes.